Këtu ndodhemi në këtë rrugë të re të sapo përfunduar që lidh Shkozetin me Plepat. Një banor i lagjes së Çamëve pikërisht ka shfryzuar këtë ndarse që ndan dy kursit e kësaj rruge të re për të mbjellë perime. Një qytetar i cili banon ndan autostradës që lidh Shkozetin me Plepat, i ka mbjellë këto kultura bujësore në sipërfaqen e tokës e cila qëndron midis dy ndarësve të kësaj rruge. Ai i ka mbjellë perimet, por edhe drithrat në një gjatësi prej 40 metrash. Shprehet se i ujit dy herë në ditë. E çuditshme kjo për vetë pozicionin ku ndodhet ky kopësht me perime. Çfarë ke mbjell tuti? Hudra, kastravesa, domate, bostan, të gjitha. Çto është ju që ti mbjellësh këtu? I kam bërë për popullin. Për popullin, jo për vete. Ti kur të kaloj tjetri, të marrë për vete. Do kalosh ti? Do marrësh një sallatë, një kastravesë, një domate. E ke për vete. Ju nuk keni në sipërfaqe toke këtu në shtëpi? Jo, i kam shitur të gjitha. Vetëm një barakë i kam. Qa i zmeti i pëngyre ti? I lagë çdo mëngjes. Mëngjes edhe i prashis. Çdo darkë i lagë edhe çdo mëngjes i prashis. Ndërsa ata që e përshkojnë shpesh këtë rrugë shohin, të habitur për faktin se si u shndërrua ky qytetar i Durrësit në një kopshtar të autostradës.